Historia 60 vjeçares nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një lidhje dashurie me 21 vjeçarin Çmendërjetin. Një 60 vjeçare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka folur për mediat vendase për marrëdhënien që ka me partnerin e saj 39 vite më të ri. Pam Shasten nga Oklahoma thot se e kanë paragjykuar së tepërmi për lidhjen që ka krijuar me partnerin e saj. Në një intervistë për mediat vendase ajo tha: "Miqt më kanë thënë se kisha nevojë për një terapi. Talleshin dhe më thoshin se jam e shkarë. Ata në vend që të jenë të lumtur për mua, ndodhte kundërta. Në vitin 2018 mora një mesazh nga Jonathan dhe më pyeste për një mësim që lidhej me inxhinierin kompjuterike. Vendosëm të takoheshim dhe pranoj, ishte dashuri me shikim të parë, që në takimin e parë u puthëm. Mëtej, pam shtoi, dy vajzat e mia janë më të mëdha se partneri im në moshë, por nuk më shqetëson ky fakt. E rëndësishme është që unë jam e lumtur. Jonathan është i lumtur dhe ne duhemi shumë. Ai më ka premtuar se do të më dojë gjithmonë. Të njëjtën gjëja kam premtuar dhe unë. Sfidë për mua ishte dhe ballafaqimi i Jonathan me vajzat. Unë i lidha syt atij dhe paraqita tek vajzat. Kur i zbulova fytyrën, ato mbetën të shokuara kur panë se ishte shumë i ri. Megjithatë, e bekuan këtë lidhje. Ndihem e lumtur, vajzat e mia më kuptojnë në këtë vendim të rëndësishëm për mua."